Arsenali i Londrës barazon 2-2 me skuadrën modeste të Kichi nga Hong Kongu. Gjatë ndeshjes londinezët u gjendën dyer në disavantazh dhe arritën paqëherë të barazonin shifrat e një takimi interesant dhe të bukur për t'u ndjekur. Aziatikët arrin të kalojnë avantazh 100 minutë në 7 fal golit shënuar nga Yogo, që nuk fal portierin Szczęsny. Djemtë e Wenger hidhen më njëherë në sulm në kërkim të golit barazimit dhe në 10 minuta shpërdorojnë dy raste të pastra, fillimisht me Theo Walcott, gjuajtja e cilit përfundon gjitur me shtyllën e më pas me sulmuesin Shamak, që gjithashtu godetja skuadratit. Por në rastin e dytë që i paraqitet, Walcott barazon shifrat kur përcjell në rjet pasimin e bukur të Diaby. Kur pritet që tashmë Arsenal të merrte në dorë ndeshjen, janë sërish aziatikët që kalojnë përpara me golin e Daniel Cancela, i cili përfiton nga një pritje e pasigurt e portierit anglezëve dhe me port të bushatisur tund rjetën. Në pjesën e dytë ndeshja merr ngjyra londineze me djemtë e Wenger që vetëm sulmojnë në kërkim të baraspeshës. Megjithatë goli për anglezët do të vijë vetëm 11 minuta përpara fundit të kohës së rregullt, kur Gjermani Eisfeld shtyn topin për te vijës fatale pas një aksioni personal fantastik të Gervinhos në krahun e majt. Barazim 2-2 dhe ky është rezultati final i ndeshjes, që u mbyll në duart rokitet e zjarta të publikut për të dy formacionet.